Një nga sallat më të bukura të Pragës, Zofen Palace, u shndrua në një copës Shqipëria me valle popullore nga mjeshtrit e mdhenj, Recep Çeliku e Liliana Cingu. Pritja është organizuar me rastin e festave të nëntorit nga ambasadori i Shqipërisë në Prag, Riza Poda. I ftuar deri ishte kryetari i Parlamentit të Çekisë, Jan Hamacek. Në pritje morën pjesë deputet dhe senator të Parlamentit Çek, përfaqësues të qeverisë, ambasador të akredituar në Prag dhe diplomat të shumtë. Rëndësi u vu marrëdhënies së dy vendeve, sidomos kontributit pozitiv të Çekisë në integrimin evropian të Shqipërisë. Më pas, tenori Kastrio Tusha e soprano Teatrit Kombëtar të Operës së Pragës, Mikael Kapustova, kënduan në duet disa këngë të mirënjohura shqiptare shoqëruar në piano nga Egli Prifti dhe në violonçel nga Bledar Zajmi. Himni kombëtar shqiptar u këndua nga tenori Tusha, ndërsa himni kombëtar çek nga soprano Kapustova. Në mjediset e sallës ishte hapur edhe një foto ekspozit me pamje të zgjedhura nga Shqipëria turistike e fotografit të njohur Roland Tasho.